Përshëndetje, më mirë se erdhët te një video e re për gaming. Sot kena me lojtën një lojë e cilën e kena lujt para 2 javë besoj ose 3 javë. E ka emrin everwars.io. Shihni një foto në ekran sa shumë e keni pëlqyer atë video, sa views sa ka marrë, dhe tash ta bojna pjesën e dytë me këtë lojë. Ta shikojmë pjesa e dytë, a kam ju pëlqyer a jo. Le të vazhdojmë të play. Ti je level më të nalë se une. Ah, super, ta kishe me malë, se thash. Okej, okay, okej. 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 Sakaton. Sta që ku janë level më të nalt. Level është
I vogli mute. Level 2. Edhe dytë fundi dje me qëtloj. Shumë shpejt ke. Okej, dhjema, mame me njësë ju ka pëlqy kjo video. Mos harroni me bë like, share, comment, subscribe, shihemi video në tjetër. Tung tung. 1, 2, 3, 4.